里跳舞，我基本我有的就是我的高估我，我要不你高个心跳是不心跳是吧？我有。今天个八幺五四，不得不拉些什么容易去做？哎呀，我基本。地上，马肉吧，地上走。A ka njëri këtu? A ko është tualeti këtu, mërë, ko është... Oh, hape moj, ua hape moj, hape moj, po qa bën ti këtu, moj? Po si shpëju, moj ti, i e mësuar e bërë banja ati dhe fudesh, dishi e treshe ti, moj, po ti në për jeshtë. Shef Big Brotheri në banjo ti, moj, ua shumë, ua shumë, ua shumë, ua shumë, ua shumë, ua shumë, Hej, Zot! O, Sara! Ku shkoj këmë? O, Bardi! Ku i e, vë? Qa bënë, vë? Qa bënë? Sara! Ku shkoj këmë, më burë? Buj, pa shkallëshuar fare plumën, vë. Ako, më vë, qëko, për e kërkon si i qëmëndu në mbrapa? Për e dëgjoj zërë, më burë, shtu? Kure zërin ja kam të gjuar dhe unë nga 6 muaj asaj që kisha vla, por nuk e që do zërin pa figurë të gjovlajnë. Nuk e që do. Gjë më mua. Po se ke kuptu. Ne jemi bashkë. Erdhëm bashkë tu. Të duke ty o të gjë mua, re. Dhe unë kur ndava në e kërkoja në shdo vënd, themur e vla. Bile vajta dhe në malë të zi, por nuk e maj mund për qa vajta. Por nuk ke gjën do të gjovlajnë që të co, se si e mirë, ullu. Por e vla, unë po të them është këtu, ja dë gjova zërin. Aha. Hajde, mërë i sharovën. Jam këtu, thot. Ku i ke, më dhe? Ku janë? Ti jam, uj. Po ti më i më shtyte, ti më fute mua e para në banjo. Po gjë i zërin, apo ko flakë? Po ti më u se kuptoj tashi. Ua, ku shi, shi se sotë. Futen dy persona në toalet. Unë nuk e di si futen dy persona në toalet. Si fe Big Brother në toalet e zoti, ma. Më falj, u këshu i prisi klientët? Si që ka? Po që është kjo? Ku ishe ti, uj? Në toalet. A, me këtë toalet. Ku ishe është atë? O, në toalet, më ngelli doreza, më ndese, më fut kjo. Shë përja? Po nuk ka faj doreza, moj. Ka kjo probleme e toaletet, o është atë. Valla, o është atë. Ka kjo probleme. E mendova, më dhe unë e mendova. Valla, kur ta bëj shpinëri, toaletin dhe bëj pa dirë fare. A, të përja që përja? A, më mira shumë, edhe frynë edhe era. I kësha dhe së jeni të dyja për zarfësi, po i kësha dhe. I kësha dhe në një zarfje shilë. U ju jeni bashku? Po, mërë, po, bashkë jemi, po. Dëgjo, mua dhe më bësh një kafe në një ujë. Mirë? Po. Zemër, ti që dhe marrësh? Unë së të përdu, kërë gjë. Si së dhe marrësh, azje? Po së du mas. Si së dhe marrësh, azje? Po së du mas pijet. Qa po më prish lojën ti mua dhe ne? Po pije më të nësë, po të api të nësë. Po që, unë nuk duhet pish timir, o vërë, duhet shqipë. Po së po dum. Nësë më dërysi... Qake. Më ndoshta nuk më takon, po... Qake. Na që ju kam gjanë të dyve dhe së më vjenë mirë të shikoj shu sikur nuk Polani do të kredin, o vërë. Ula. Shiko se pëmdo këtë ti se ke kuptu. Po, vërë. Unë. Po? Me Sara. Sara me ty, vërë, që t'jemi të qartë. Okej, më gjesë, Sara. Sa për mu, procedurë që ta të gjindë dhe njështë, mos kemi probleme, ndaj. Më falë. Ti, edhe në fletë, apo edhe në shërbenë e këtu, qa bënë? Sara, unë e kuptoj që je nervoze se s'ke fojë se sa ke heqëm ti në Big Brother. Dukem nervoze? Të dukem nervoze? Ajë kemi heqër dhe ne, moj. Lotë ju në Big Brother, lotë unë me zhatën këtu në banak. Ure, a që shumë e keni vujtë, apo? Ure, janë mirë këta, po, do misjaroni, ure, vla. Unë dhe shita lokalin këtë, thotë, të në tunisja mesaje juve, së mësa. O, zotë, ej, nuk e ti ka më thënë. Ne i se kjo, tani, po, me qa po merin tani që dolet, më vla. Shikoti, dja, ne kemi shumë projekte, shumë punë, shumë gjëra, po, po pushojmë për momentin. A, këshu më mërzit, mua. Pse? Pse? Po, zotë i madhe, po si ka mundësi ju të gjithë që dilin nga Big Brother, kam nevojt që tësojmë, kam nevojt të marrë vetën, thua ati si u kemë njësur të punojit me kazëm atje brënda, ju shtrejri një tërditë në vërë. Eee, ta di, kësa të shpirës. E po, kështu ju duket juve nga jashtë, tu një letështë, atje brënda është si me punu në minjerë. Ore, më shikon mua ati, më shikon mua? Po. 5 kile kam rënë. Unë mi që së m'kapi bardin me të rënë kile, zhë, disi do m'ishte për një dorë. Unë më apëshem më duke si kur ti kështuar 5 kile dhe bardi ka rënë 5 kile. Qa thot kjo? Nuk janë dhe kërtë. Për ty, Sara, mora vesh, po bardo?
Tani që ke dalë dhe me qa po merësh, me muzikën apo të kanë ofruar në i vënd, në i gazetan Top Channel, si punelisi? Vlaj, une, i kam një dykon gati, që sa po ti dëgjosh ti edhe zhati, do plas një të qajtë. Are, mona, prek tani për kokë kjaku, lëna rea tani me këtë. Po mirë, tani me që mura rasti që keni arë dhe vipa këtu në lokal, se unë gëzoj kërë në vim vipa, halë gjin jemi që të gjithë edhe, po keni plan për noj dasëm, u sugjeroj ta bëni këtu të masë, edhe mua mjetin dojnë dorë. Këtu? Mirë 400 vetë këtu, vla? Qa thua? I dhe nda jotë. Qa thua të kjumë? Gjovaj. Më këtu, të që ka bukur. Poma. Si poma. Si poma. Poma? Poma. Poma. Qa thua më, qa dasëm? Po, poma thot bardi ka të rjetë, ta poma, qa të themon? Shikon në sinë, qa dasëm? Po e bëjmë... Unë që qaj bëm për kohë të plakot të jatë amë. Qa dasë, Marko, shtabë? E, unë zbi, ku i bëni të mabe dhe pa mua? Për kohë të plakot se nuk dua që ta bëni ndarjen të lokalim, se së mbete mbarë, po do një ikin të aji përbalë që kam ati të aji lokalit tjetër, të jam bëllë një atër. Se së mbete tërshmi me ndarjet, për kohë të plakot. Qa ndarje fletim, o vla? Unë e di ku e ka i natin kjo. Kushiriri saj e ka një lokal, kështu eventesh, bëdasma. I kemi dhënë, do e bëjmë të tip. O, zote, Bardit nuk i tregon do të një mua bet, se gjithdo mua bet do të hedhi story në Instagram. Mino, mino, mos u shqetsoni të këto, rëndësi ka të bëni një dasëm pa bëni ku doni, po të pak të bëni një dasëm të amam, ju si ajo e Ilnisës që e martuan, për atër të dajo. Bëni një dasëm të amam. Me që se Rafjala, I lisën do të aftoni, apo nuk vjena? Shiko tani, si pas traditës të i kemi shkuar I lisës. Kështë edhe I lisa duhet në vine. Po, që është e drejta po. I kemi shkuar do në vine. A është e vërtet, nuk e. Nga to lule jetë jamon që ifton po ngri këmët. Shtu, gri moj këmë. Kjo të jamon gjithë më kezë Francesca mua. Vërshate, që bëmë? Ma shka, unë e di që ti do vëmënde, por nuk do e kapë shprajmin, nuk e në Big Brother, nuk e kapë shprajmin. Unë kapë shprajmin e bachës, nuk ka nevojun për shprajmin tënd, po hik tashin. Po, Ore, lere t'i kise ka punë tjetra, qa bënë si ke qënë? O, ku bardë, përsa, i bukur që i e kështu nga hafën, më dalë e si shikoj që i këmë të ramo. Ma, ma shala, ma shala. O, po, i kisara, i ka dhe unë më burë, po, hajde, shnet, ka do një mirë. O, zate, o, zate. Po, që kemë, mo? Po, qa u për njërë, zëmë? Po, qa bërë, amë? Qa u për njërë? Po, zbëra i qënë, po, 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 po,